Për para prajmi të djeshëm, Dalina Buzi ka komentuar Olta Gixharin dhe ajo ka treguar ndër të tjera përveç sulmeve që ka marrë Olta nga gjithë banorët, ajo ka thënë se Olta është një mami shëmbull, duke lënë dhe njërë të nënkuptohet për faktin e vetëm se mbase të gjithë mund t'i dalin kundër Olta Gixharit, por të mos harrojmë asnjëherë që ajo është një nën dhe për më tepër është nën e një djali i cili dëshiron vëmendjen më të madhe ta ketë prej saj.